Comfort Travel, agjensi udhëtimi dhe turistike me një eksperiencë 11 vjeçare, lider në fushën e turizmit. Tashmë për një viti vjen më pranë jush në Belgj me shërbimin më të ri. Linë direkte Belgj Itali Belgj. Me autobus komod dhe standardet e larta sigurie, ju ofrojmë udhëtimet tuaja për në destinacionet Bari, Ancona, Rimini, Forli, Faenza, Imola, Bologna, Firenze, Prato, Pistoia, Monte Catin, Alto Pascio, Luca, Pisa, Pontedera dhe Ponsaco. Por jo vetëm kaq, Comfort Travel ju mëson në çdo ditë javës udhëtime për në qytetet Napoli, Rom, Genova, Savona, Milano, Bareggio, Torino, Alexandria, Padova, Brescia, Verona dhe Bolzano. Adresa: Pallati Ri, Pedonale, Kati Bar, Belgj Qendër. Celular: 068 62 62 101. Comfort Travel.